për 10 ditë ne bota bektashiane alevjane. Mbajtëm zi, mbajtëm atem për dëshmorët e Qerbelas. Përkujtojmë sot Qerbelan, dëshmorët e saj që luftuan për liri, për paqe në udhësin arabe të kohës, për emancipim të jetës njerëzore, që të kishin liri, që njerëzit besojnë në Zot të vetëm, në një profet, në profetin ton Muhammed. Dëshmorët e Qerbelas që luftuan për liri, u tradhtuan, u zunë në kurth nga pabesia e qindra ushtarëve të falangës së Jezidit të mallkuar, që e lanë pa ujë, pasi e lëmuan atë dhe burimin e vetëm të ujit që ishte lumi e Ufrat. Mbetjet e ushqimit që kishin mbetur, ata i bënë hashure për një ushqim për të vazhduar luftën, për të vazhduar betejën, për të përballur me armikun e tyre Jezidit. Hashure që ne do shpëndajmë nesër, është një përshpirtje dhe veneracion për dëshmorët të Qerbelas. Zoti na i pranoft lutjet, Zoti na i pranoft të gjithë atë që bëjmë për të mirën e njeriut.